Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Next. Ja ku takojmë si çdo ditë në 15:30 në ekranin e Vision Plus për t'ju transmetuar shumë gjëra interesante, po nga ana tjetër, për të pasur kështu edhe një ditë të premte shumë të bukur bashk. Fundjava ka ardhur dhe patjetër që ne kemi nisur me ato diskutimet se çfarë do të bëjmë, si do t'ja kalojmë, por unë dua të them një herë fillimisht përpara se të marr kjo energjia Next, nuk e di domethënë, mua më kaplon kjo energjia që ky emision na fal. Doja t'ju them që të kemi një fundjavë sa më të mbar edhe ta marrim kështu me qetësi edhe të fillojmë ato planet tona për t'ja kaluar mirë, po patjetër që përderisa po ndiqni Next tani, edhe ne disa këshilla do t'i japim. Këtë herë nuk do të flasim për udhëtimet, se ku do t'ia kaloni gjatë fundjavës, ju ja kemi thënë, ju ja kemi treguar këtë, nuk e di se çfarë prisni më nga ne. Por unë them që t'ju sugjerojmë ndoshta edhe për libret që duhet t'i lexoni gjatë periudhës së fundjavës. Një nga, le të themi, autorët apo personat më të njohur mund të jetë një prej shembujve që pafund ne sjellim nga sipërmarrës të ndryshëm. E një prej tyre është edhe Steve Jobs, një prej ndoshta personave që ne pafund kemi lexuar për të, për shpikjet e tij siç ka qenë edhe pjesë e Apple, por edhe shumë e shumë gjërat e tjera që ndoshta ndonjëherë ne nuk i kemi ditur dhe është e mirë ti mësojmë tani pse jo. Prej një dekadë më shumë ndoshta pas vdekjes së Steve Jobs, publiku do të mund të aksesojë disa momente nga punët e brendshme të themeluesit të Apple. Steve Jobs do të publikoj të martën Make Something Wonderful, Steve Jobs in His Own Words, një koleksion digital ku gjenden fjalimet, intervistat dhe bisedat e ndryshme të tij. Ai ndroi jetën në vitin 2012 nga kanceri i pankreasit në moshën 56 vjeçare. Por nga ana tjetër, ne kemi nisur kështu me Steve Jobs, një nga figurat më të rëndësishme të ekraneve, ashtu si kundër edhe të teknologjisë. Por ajo për të cilën ne preferojmë shumë ta njohim, përveç pjesës së Apple, është edhe një prej fakteve më kryesore që ka qenë një nga personat që është konsideruar si sipërmarrës te jetë i suksesshëm. Dhe ajo çfarë ka lënë pas për te punës së tij në teknologji, ka qenë edhe fjalimet e tij pafundme apo shprehjet e tij motivuese që në një ditë ne të gjithë mund t'i arrijmë këtë gjë që duam, mjaftojnë ta dëshirojmë këtë shumë fort. Ne e themi herë pas here në Next, por në fakt motivimet apo mënyra se si ai bënte atë marketingun e tij, mund të themi se kanë qenë një le të themi një shtys shumë e madhe për shumë sipërmarrës të rinj që kanë dashur të bëhen të suksesshëm. Si ai ndoshta është shumë të thuash, por asnjëherë nuk i dihet. Edhe Steve Jobs ishte një njerëz shumë i thjeshtë përpara se të bënte ai që ne njohim sot. Por ajo që ne do donim të flisnim nuk është vetëm përsa i përket librit të Steve Jobs apo fjalimeve të tij motivuese, por edhe në përgjithësi se sa i përket librave dhe çdo gjëje që mund të lexoni përgjatë kësaj fundjavë. Do të shohim edhe së fundmi imazhe që si kemi parë kur dhe përshkrime edhe nga gruaja e tij, Lauren Powell Jobs. Si pasaj, ideja ishte që lexuesit të mësonin më shumë rreth Steve Jobs nga vet ai. Patjetër që nuk mund të rrim pa diskutuar edhe librat e tjerë që ndoshta duhet patjetër që t'i lexoni apo të paktën le të themi mënyrën apo fushën nga e cila duhet të merrni informacione. Duke qenë se jemi zyrtarisht në sezonin e pranverës, mund të themi se teksa po stresoheni shumë në shkollë dhe doni që të keni le të themi sa më shumë njohuri nga fusha të ndryshme, ndonjëherë një libër që ju thoni unë dua t'i rri sa më larg sepse nuk dua të lexoj më, mund t'ju bëj për vete dhe mund t'ju qetësoj. Benefitet e të lexuarit një libër mund të themi se janë të jashtëzakonshme dhe në Next, duke qenë gjithmonë le të themi në parim të drejtë për drejtë për të transmetuar çdo prodhim të fundit të teknologjisë, si kundërshtari ndoshta më i fortë apo rivali më i fortë i librit, patjetër që kemi dashur të japim edhe sugjerime për sa i përket një etike në të lexuar. Të gjithë mund ta gjejmë kohën për ta bërë ashtu si kundër ne jemi mësuar, të themi javë dhe për aktivitetin fizik, për të dëgjuarit muzikë, për shumë e shumë pasione të tilla të tjera. Është e rëndësishme që ne të japim kohën e duhur edhe librit për të kuptuar benefitet e tij pse jo. Ne nisëm me Steve Jobs si një hapje për të kuptuar se sa të rëndësishëm janë personat të cilët kanë arritur t'ja dalin duke lexuar dhe duke qenë vërtet të suksesshëm në jetën e tyre, ndoshta edhe vetëm nëpërmjet njohurive që kanë pasur. Patjetër që Steve Jobs ishte një gjeni, por ju mund të bëheni të paktën diçka afër tij nëpërmjet leximit. E thrasim këtë më një herë tani. Justifikimet kur bëhet fjalë për leximin mund të themë se janë të papranueshme. Të shpenzosh kohë duke u përkushtuar leximit është një aktivitet për të cilin mund ta falenderosh veten më vonë. Përfitimet të cilat grumbullohen janë të partnumërta dhe mund të themi se do t'ju shërbejmë si një kujtes të gjitha aspekteve pozitive, të cilat vlenë si një këmban thirrjeje për të rrëmbyer sa më shpejt të mundesh librin që ke lënë për gjysmë prej kohësh. Mesazhi i mirë apo dobia e parë që ne marrim nga leximi është një fakt shumë le të themi i bukur. Njohurit dhe informacionet nuk janë kurrë të tepërta. Pjesë e gjeneratës Z kanë mbështymin që edhe unë ju kuptoj kur themi që mbesoj se kemi parë të gjitha, ne i dim këto tashmë. Asnjëherë nuk është shumë apo too much, siç doni ju që ta them në gjuhën tuaj, për të lexuar. Ndaj njohurit nuk janë kurrë le të themi të tepërta.
Dobia e dytë që do të merrni nga librat do të jetë një fjalor i pastër dhe vërtet i shpejt. Do të keni mundësi që të flisni më mirë dhe të komunikoni më mirë me të tjerët. Nëse do të flisni për një nëndek të kësaj teme, ndoshta të mirat apo benefitet e komunikimit, mund ta kuptonit akoma dhe më tepër se sa e rëndësishme është të lexoni sa më shumë libra. Në fund të ditës ne mësojmë jashtëzakonisht shumë në shkollë, ne jemi të shkëlqyer në punë, por ndonjëherë nuk dimë ta komunikojmë këtë tek të tjerët. Prandaj, duke lexuar do të keni një komunikim më të mirë, pa emocione dhe një fjalor shumë të pastër. Sot edhe zysha jonë e letërsisë një fjalor me plot figura letrare. Në pikën e tretë, leximi konsiderohet si palestra e mendjes. Të gjithë ne kemi shumë nevojë për të bërë aktivitet fizik, por ndonjëherë edhe truri ka. Unë e thash pak edhe në krye të herës që teksa lexojmë ne mund të bëjmë një stërvitje shumë të mirë trurit ton, edhe kur është shumë i lodhur apo i mbi ngarkuar, thjesht duke lexuar ne relaksohemi pafund. Në pikën e radhës mund të themi se përveç largimit të stresit, të lexuarit rrit shumë edhe përqendrimin. Çfarë duhet të kuptojmë në këtë moment? Përqendrimi është shumë i rëndësishëm në shumë fusha të ndryshme të jetës. Për të theksuar, leximi nuk duhet të konsiderohet si detyrim, mbi të gjitha ai është argëtim. Një libër i mirë mundet të largojë çdo pakënaqësi të ditës mes miliona titujve të përkthyer në shqip ose edhe në gjuhët origjinale, ku me siguri do të gjeni veten. Libri ka aftësinë të zhvendos mendjen tuaj në botën e tij, duke për të harroni të gjitha problemet e vogla të kaluara gjatë ditës. Në pikën tonë të 5, libri është mjaft argëtues dhe të lexuarit do t'ju sjellë një humor më të mirë. Është e rëndësishme që ne të dimë se si ta shpenzojmë apo të kalojmë kohën tonë të lirë dhe do të ishte sa më mirë që edhe në kohën tonë të lirë të marrim më të mirat e asaj momenti që ne le të themi kemi bosh në agjendën tonë të ditës. Uroj kështu t'ju kenë pëlqyer 5 dobit që ne kemi sjellë nga leximi, duke u frymzuar kështu edhe nga libri më i fundit i Steve Jobs, sa i përket jetës së tij për të kuptuar se si ka qenë ai suksesshëm vetëm nëpërmjet njohurive që ai ka marrë. Ishin këto disa dobi dhe benefite të leximit, duke uruar që t'ju kenë pëlqyer nga ana tjetër gjatë periudhës që ne do kemi pak çaste publicitet, të filloni të klikoni mbi titujt që ndoshta do të doni të lexoni në mbrëmje apo edhe gjatë fundjavës dhe ne kështu i arrim me sukses të gjithë qëllimit ton që duam të transmetojmë në ekran. Rikthehemi sërish pas pak me një temë vërtet të bukur që do ju pëlqej, por shkëputemi për pak çaste.